Gazetari mentor Kikia shprehur se arrestimi i mjekut Edvin Prifti është një vendim i drejtë pasi në spitale ka korrupsion masiv. Kikia tha se veta i ka paguar kundrejt një shërbimi në spitale. Ai shtoi se është krejtësisht e patolerueshme që një mjek si Prifti të vendosë çmimin e zemrës sa të dojë në spitalet shtetërore. Duhet parë çështja në kontekst dhe në raport me ligjin. Duhet të shkojë një mjek në burg, një mësues në burg, një gjykatës, një prokuror, një kryeministër bashkë me presidentin. Do të doja që të ndajmë dy gjëra, korrupsioni në shëndetësi. Një mjek nuk është thjesht një inxhinier, një mjek ka dy dimensione, atë profesional që Prifti është në elitën e mjekësisë shqiptare dhe në dimensionin human ai nuk ka asnjë gen. Sepse njeriu që ka dalë nga përgjimet që ka paguar mjekun për të operuar nënën, ai ka marrë borxh për të paguar tek mjeku dhe kjo është dyfish më e rëndë. Nisur nga denoncimet, ka rezultuar që njerëzit kanë shkuar të marrin kredi, tjetri ka shitur lopën. S'mundet ai të vendosë çmimin e zemrës aty sa të doj, të shkoj të hap një spital privat dhe t'ja vej, por jo të vendosë çmimet aty në spitalin e shtetit, me dorezat e shtetit, me shapkat e shtetit dhe me tabel në derë si bursa. Boll tani se unë vetë kam paguar aty për një njëritimin, tha mentor Kikia.